Deri këtu je ke 1,5 milion. S'vjesh me ditë. Pul fshati, sa të marrë, dy copë. Prap sa del, deri në 3. Deri në 3. Dy copë deri në 3. Si pas buxhet. Qa është dhe? Pet? Spinaq kemi një. Po. Po mund porosisim hithra ti përzjen. Po. Hithra dhe burdullak. Qa është burdullak? Burdullaku është Është shoku hisklit, rrin me i vetëm. Po, dhe i bëjmë gjitha. dhe burdullak. Po, prokuroro, gjithë, avokato, prokuroro, gjyqtaro. Ka dhe avdall. Ha? Ka dhe avdall. Të marrim një Po, avdall. morëm burdullakun, ta lem avdallin, i një latri. Avdall. Po, i gjytërim. Ka dhe lëpjet. Doni lëpjet. Le, lëpjetë, le. Lëpjet. Bravo, Çikorja. Lëpjet, Çikore. Çikore. Prit. Po një tjetër, si quhet ajo? Thuje ti si quhet ajo se i bin të vetë. Prit. Është shoqja e Çikores. Shoqja. Ej, unë kam nevojë për gjëmbaç gomari. Ky është shoku. Çerekile, mbarova gjëmbaç gomari dhe mbylla. 20.000 lek kilja, duaj çerekile. Deri tash jemi ke 7.200.000 euro. Gjëmbaç gomari. Gjëmbaç gomari ha kos dhe zhvillon mëlçin. Edhe mëlçi, a me që jas. Boll, këto, boll, këto. Hajde, inshallah, inshallah, hulle në univers se mund O Sara, harrova se shkruaj gjëmbaç gomari çerekile. E nuk e kam lënë, se është i shtrenjtë shumë. Pse me dhonë 500 gram këtë hatri? Po është i shtrenjtë ul buxheti. Buxhetin e kena ullë që me të parën e. E kupton ti gjëmbaçi gomarit 20.000 lek kilja? Buxhetin e kemi ullë që me çikoren dhe shoqen e saj. Po, Na duhet edhe pak, si quhet ai, vaj lule basanit, lutem. Vaj lule basanit. qa fërkojmë me të ne? Ajo është për trup, për plagë, po dhe për ta pi gjithë plagët e padukshme ti shëron trup. Vetëm për vete e do të, po të fërkojnë Jo, atë për gjithë. gjithë? Fërkojmë gjithë. Ta laptis fytyrën. E, jo, mu më kë marrë përsi për Sara, me ma shkëlqy O Sara, fytyrën. ve një vaj lule basani mi. Po, Lule Elbasani, vaj, jo, A, sa i mirë që është edhe ai. Është i shtrenjtë ai. Argani Po, është. kërcitja një, se kemi lek. Kemi 400.000 lek. Se edhe do lyemi çik. Fërkohemi. Me vajë të ndjellë. Po, ly kot, po se fërkum. Që sa shpejt marrum në lloj-lloj gjonash egzotike, ato për ato që i kam përpara. Detyra, Si the? të shkarkuar nga detyra. Jo, aq e kisha unë. Po, kemi një pyetje, ato dëshiron të shkruar feminist. Po shkruaj pra. Shtomoni dhe mua ka qenë një teatr. A di qa kemi bone? Ne dëshirën tonë e kemi hedh në univers i herë. Na u plotësu. Nofta na përgjigjet pozitivisht. Ne e provojmë? Qa kemi me humë? Ideja është që a do jenë pjesë e buxhetit apo janë plus? Po ashtu ja kemi borxh. Po ato janë lek që s'kemi pse t'i djegim ne. Po ashtu ja kemi borxh, po shkoj çik mja 6-7 milion mbi buxhet, ja kemi. Ja kemi? I zbesim nga çmimi mo, se 200.000 euro kam bërë. Kërko faturat që mos na marrin pjesë nga buxheti, po teproj. Kërko fatura. Mirë? Kena porosit burdullak, nuk e dum cigare. Shko. Jo, s'ka. Çështja është Kush ishte, si e lam ne, kush ishte shoqja Çikores apo se Qa doja gjet? gaj, ta shkruajm aty. O moza? Qa doja gaj? Ajo shoqja Çikores nuk u gjet kurr. Sa i gjynaf që është. Si është, e, si, ku i thu Çikoret, ja, ajo që ka lule me verdh? Ajo është Çikoria që ka ato rrënjët dandelion që i thonë ato. Ajo është Çikoria? Po, Po. Po shqiptar shumë i bukur. Duhet të, do më thënë kur të mbarojmë neve, këto na nxjerrin? Edhe më vonë mund të shkoj, po më herët jo. Mbase mos është radhiqe? Radhiqe. E, shto dhe radhiqe. E gjeta. Njit me çiko, me çiko, njit me çikore Dhe burdullakun. dhe burdullakun, birë, radhiqe. Radhiqe. Se mos e ngatërrosh me radhimën. Është radhiqe. Po, afër me çikoren dhe burdullakun, mos e shpërqendro. Ngjit me çikoren dhe burdullakun. Jo, Se di lezetin e jetës. Që ki shkruajt ke qapa? Se se lexoj. One Mish, life, mish. one chance, no regrets. Interesant që i ka, po shanse kësaj? Që disa? Një, do me thënë, një herë ke shansin për këtë jetë, shfrytëzoje në maksimum, pa pishmone. Kështu e kam timen edhe shkrujta këtu që mos e harroj. Sol, po t'ja morë cigare? po doja i thash që ta marrim të dyja një paket, po ja do të vetëm, se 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 pi shumë. O Akim, Çfarë? Më, Kujt i tha? Adit. ej, shto dhe një dy copë mikrofona, se po prishen po, vazhdimisht. prishen këto, ti keni. Dy tre mikrofona. Kështu, kështu akullore apo nga si këto që i kemi? Akullore. Miz, Akullore miz, miz, Miz. miz, miz. E, aku- e, këto Jo, jo, mikrofon pra. dy mikrofone, po, po, sa ti kemi. Atë kjo. Se na prishet. Po, jo, këtu. Pa bisht. Çfarë tha? Fermer qëndrojnë brenda. Po brenda jemi. Jo, në raft thot, futur në mrena. Ma mren. Dër në raftit. Lutem, a mund të kontrollojmë A ka njëri tjetër që se ka dhënë porosinë e cigareve? Cigare elektronike. Ka gjysë ore ke Tashi po cigare. ka për naj puro. Mirë është. Po tem duket. Ka, ka, boll aty lek. Po, Ka puro këtu? Ke Dy më tek vëlla. po ta e pjesa e pianos? E ke parë? Pjesën e pianos? Që jep me ato koltuqet e bardhë? Aty ka puro? E, edhe ca sapuna kavaje. Rrogozhine. Sapun kavaje. 15 vjeç. Rrogozhine, e si soj? E, ato 15 vjeç. E na merr pak sapun. Se kemi nevojë të larmi. Sa i mirë ka qenë. E, na blej në buxhet sa robe banje, moj, se s'larmi dot, ngelëm pa larë. Prit nga. Prap për cigare hala s'ka. Një sekond cigaret. Greca 3 pako, Adrian 3 pako, Akili 3 pako, Dona 1 pako, Blerina 1 pako, Soni 1 pako, Jonida 1 pako, Bora 2, Indri 2 edhe Ola 1 cigare elektrike. Okej, tash këto besoj janë nga buxheti ju që u Po kanë. personal. Shiko, ke tregu gabit, marrin ca robe banje, se jemi keq. I marrin me çmim ulët. Jo, jo, personal. Personal kena më shumë princip. E, robe banje ke gabi, sepse jemi keq, nuk jam la akoma se s'kam robe. Po do na i sjellin. Me që ka buxhet akoma, na porosit një dy sapun ose tre, një dy shampo. Po, po, A pije të pule, të mor. Po, një dy kile, dy kile. Pul fshati, E ka e ka vu, e ka vu muza pul fshati. E ka Po e fileton fileton pulën fshati. Tre, 2 3, 2 deri në 3. dy deri në tre kam Mos merrni ushqime kot. Hajmë ushqime vitale. Ose me bo dhe pilaf. Do ta ej, shiko, Ve, ve një 6 kile. Po e shënoj, po Kemi oriz duplo. Po nuk do i marrim ato. O Sara, Sara, vendos aty që po deshi ferma mund t'ja blej pulën fermës. Po, ne, po ma mirë. Oriz, oriz, 3 kile oriz, ë? Apo jo? 1 kile, 2 kile. A, po, po ti morëm që ti fusim gjithë ne tank? Bile, o Sara, mund të blesh edhe pak. Mund të blesh edhe pak. Zoti ma. Bëjmë kanar. Jo, jo. Po kemi edhe edhe gomarin. Kanar, me sallam. E vetmja gjë që ti mund të porosisësh pa limit Dhe është gjitha këto fasulja. për 570 lekë. Tjetër ka një buxhet. Nëse ti, po, nëse ti dëshiron të porosisësh diçka jashtë kësaj liste, Njerëz, do na ta erdhën njerëz, shikosh na erdhën. fleta dhe do rishihet nga gaj. Prandaj Jo, mund shkruash.